Ju falenderoj shumë për këtë pritje të përzebërt dhe shpreh kënaqësinë. Shpreh kënaqësinë për këtë takim dhe nderimin më të thellë për ju, burra dhe gra, të ri të reja, punëtor, qytetar të kësaj zone me bukuritë të mëdha natyrore, me njerëz të mrekullueshëm dhe potenciale të mëdha. Të nderuar drejtues të Partisë Demokratike, zoti deputet, kam ardhur këtu me shumë kënaqësi në për të diskutuar me ju. Në një moment që ne e konsiderojmë se realisht Shqipëria është në rrezik dhe se ajo sot ka nevojë urgjente nga ne për shpëtimin e saj. Kur them Shqipëria është në rrezik, unë do ndalem vetëm këtu. Shqipëria është në rrezik sepse puna juaj është në rrezik, sepse mundi dhe djersa juaj është në rrezik, sepse prodhimet tuaja janë në rrezik. Dhe kjo është një vërtet e pamohueshme, një vërtet shumë e dhimbshme, sepse ka një prapaktheu të madh, të frikshëm në sektorin e bujqësisë, i cili si i vetëm, si i tillë, te i kalon çdo sektor tjetër në kontributin e tij në prodhim, por dhe në punësim dhe në mirëqenje të familjeve shqiptare. Janë statistika zyrtare, zyrtare, që tregojnë për një rënje të madhe të treguesve në këtë fushë. Vetëm nga vjet gjersimjet janë 39.000 tonë qumsht më pak të prodhur. Statistikë zyrtare kjo. Kurse në 4 vjet janë 180.000 kokë lopë më pak se sa qishin 4 vite më parë. Të gjitha eksportet, statistikat reale tregojnë për një rënje të madhe të eksporteve bujqësore.